Gjimnazi Frank Bardhi nga Mitrovica, mirë se vini. Është ta pasket mush. Lata. Pse kështu? Qa është interesun për shkolla? Jo, po, ju ka hien zansavet mje medalja dhe në për TV show. A dini kura ka qelë Ilberi Coca-Cola në parë njëtën e vetë, shka i ka thonë Coca-Colas? E ka qelë, pst, shnet! Do më thonë, e dini që me Ilberin jemi shok të ngusht Gjakova dhe Drenica. Kur ngutë s'ki mu dhije që e shtosat për Gjakovar dhe për Drenica. Bëtin, u mundu i ditë me marë shuri shtos për Gjakovar, ta mas qarë, kuvla në asjena, ta mas qarë, jahuqi. E, mirë, pas kanë me dhejës barcoletat, e ka për edhe që ta. Tu, tu, që ka që kisha, me kërkesën e shumë shikuze, unë jem marë prapë në emision. Ti falenderojmë sponsorët publik i doshër, mas ne i shkojmë të eftojmë musafirin. Ma vonë shene. Ndimon realizimin e misionit brendi i famshëm Altrade Center. Faleminderit Altrade. Altrade Center krijon besim dhe lidhje të përhershme me klientet, me moton së bashku jemi të lumtur. Aktualisht kompania Altrade po vazhdojnë me ndërtimin e kompleksit Linda Premium Residence, një vend që do t'ju mahnis me përsosmërinë e ti, aty ku t'i ndihesh krenar me se cilin detaj të shtëpisuaj. Altrade, falimderit shumë Altrade, Linda Shobo, krejt natyrshëm, bravo kamerë, po thotë shije pak. A më po atë që ku së ndëruara? Po, normal. Beqar mo, mirë që pëvi, e gara, a i bërë i martu në është të dhe? Me smishti mas pojë nasi fshis elektrike, së rështim në emision. Tja ku më gjeti dit një 6 qavat softa që tu. Një aub të lodës, kjeq. Prodhuar me dashërin nga BBF kompani, me një RP Hopi, Pit Power, pi energjike, freskuse, jo alkoholike, e përgatitur veçanërisht për periudha, tensioni të lartë, mendor dhe fizik. Rriqën dëshmërin fizike për qëndrimin dhe shpecin e reagimit, përmirëson vigilensin, gjendën emocionale dhe stimulon metabolizmin. Do më thonë tash edhe këtë tekstin e bom kong, javën që jetë një duet MC Kresha featuring Hunsi Besim Dina. Shampona për beba, formule kryuar dhe produkti përduar në bashkimin evropian për brandin Kosovar, e certifikuar oftalmologikisht dhe dermatologikisht për kualitet nga bashkimi evropian. Beba apo fëmija do t'jenë me të qetë, që shë ka emnin kjo, emnin matë bukër në botë, Duas Baby Shampon. Falim dhe, Duas, atje kemi Prince Cafe 3-in-1 dhe kompanin po ashtu të fuqishme vendore e njohur përduar edhe si eksportusja ma madhe që prodhën dyrë dritarë, kuzhina dhe mobilje, Bini. Faleminderit! A, qërë drita, pa kobla, pa kurgjo, qërë, fapë këtu, rapja në ali, rapja dhe zi, kur du une? Unë qilësin kjo drynin, kur du ja qeli, kur du ja msheli. Qërë, vitiri, vitiri, lap vitiri. Qëfar baksuza jena, qëfar baksuza, e, tash son të duna mu mundu, mu doke dhe une, zotni, se bësafirin e kam shumë zotni. Ka pas post lartë dikur, shumë të lartë, edhe i ka pas hje. Tepër i ka pas hje, apo jo shokuim? Po. I ka pas hje posti që ka pas. Po, nuk do me thonë edhe pse, kur najtem e pash, prapat zot një lykin që ka pas, por nuk do më thonë që zëmën e o kyqë. Më stuni me stirë një politikan. Ka dole. Këna me besedu, ma shumë du më tentu me besedu me ta si një këshiltar. Ku është e në Kosovën, ku jemi, shko ka bëhet me fatin tonë, që kjo rini qëtu që është mas shkollës, mas fakultetit, a du të me ikë jashtë, a ma najtë këtu, besi që najtë këthejnë shpresat, është profesor doktor, ligjërus në fakultet në Universitet Prishtinës, e tjera tjera përshkri pimar me duar tërkitin tuaj presidenti, ish presidenti, po president. A du të mi thonë president, o shashtu? Po pra, gjithmon, njëherë president, gjithmon drenic. Vjenë në skenë, Fatmir Sejdiu. Muzikë.
thash, prof, president, qysh duna mi u drejtu, për ullëm ka dole, qysh duna mi u drejtu? Ne jemi meq, kryesorja, jemi gjithë një vandi. Me president, ma bukur, apo? Si me president. Si të dorë. President, mirë se vini në oksigen. Mirë se gjej. Se për foli ullë, të në presidentin ko, ah, mërë besim. Falinderit që nuk i përgjithësës, president. Falinderit për ftesën, po ashtu. Besoj, shko bo, mirë është tim, po të gjomi. Besoj që, besoj, e dim shumë mirë që do të kalujem bukur sonte. President, mas pojtë. Me këta njëz, absolutirë gjithë. Mitrovica Liki, prof. A që ma mirë. A, pra. Dhe, për pas, ndo një pyke që në vjenë ma vonë, për fillim, për relax, dë bëf mirë pasulli me këmbë, që për hajshën Gjakov, për shkoj këtë një farë burë shumë i nashëm, lanë një mani, pasull, kush për bërë atë pasull, a këni dhine e të follë, president, për pasull. Sa shakujtut, sa hajnë ta atomes hajnë, pasull. Jo, pasulli është një simbolike mirë të këshqiptartë, dhe natyrisht e din me e ba mirë gjithë kënë gjithë qytetë Kosovës, edhe gjithë fshatë. Zakonirë, kur kanë bërë shpite reja, njerëzit kanë natën e parë, apo drekën e parë, eventualisht e kanë bërë me pasullë. Pse që të shtohet si kur pasulli, se cilja shpi? Apo? Pra ndaj është një gëzimi për ajo shumë, për ata njerëz që din të amajnë këtë tradit, edhe din të amajnë mirë që kur launi për jeftjane. A, pasulli du bëhani pasullë se pushtoshi. Spas ka të vojnë, më nga mu martu mo shqiptarë, për duke më hongër pasullë, pushtoshim. Mas në ju nataliteti. Jo, duhet marto, po bashkë me nuzën më hongër pasullë. A të për bëhë shumë. Na pasuron ekranin ma vonë, ose ta shërgjia me ndo një foto, dhe me profen dojmë më shkum pytje të drejt për drejta pak banale, po të kuptushme. A me ikë, banalitet, do më thonë pytje e thjeshtë, që sësh për mu bo, po unë du mi bo, a me ikë, a me najtë në Kosovë, që për shemëll une edhe që të dje me vajza. Me najtë barë gjithë, me najtë është bukur kohë e sfidave të mëdha, është Kosova e jonja dhe Kosova s'mund t'il shohet askujnë në dorë. Është një sakrificë e gjeneratat shumë, ta sigurisht se ka shumë njerë që kanë dalë, por e di se dhe ata jetojnë me malë që të këthejnë dhe tjetë Kosova e dashën për gjithë. Presidenti përës me najtë. President të fjallë për mbizotrojnë gjithë kundë me najtë, me najtë, me najtë. Na pidim që du të me najtë. A ka shpresë si në të dhëmë? Unë besoj po. Pse besoni? Pse do tjetë po ashtu një kohë e zhvillimeve të reja. Ne që e quajmë pjesë e tregut lirë, që është jo vetëm në ekonomi, po edhe lëvizjes lirë të qytetarve. Unë besoj se Kosova jo largë, nuk them me ditë dhe me mujë, si kur që ka qenë do prognoza jo fort qëlluara, se do të ketë liberalizim vizash dhe do të jemi pjesë e komunikimeve të gjalla me Europën, do të lëvizim lirë shumë, por ajo ditë do të vijë falë edhe punës që ju do të bëjmë në gjithë nivellet, pra edhe në politikë, edhe në ekonomi, edhe në shkollë, edhe në studime, edhe gjithkund, që të cilëmi ashtu qëfar jemi në identitetin tonë të plotë, dhe të marim po ashtu atë kartën, themi të lëvizjes, dhe nesër nuk do tjetë shumë e rëndësishme, do të punojë njëri në Berlin, do tjetë në Prishtinë, apo do tjetë në Paris, por do të këthajat mërëna dy orësh në shtëpinë e vetë. Përëndaj, do tjetë një kohë që unë e quaj me shpresë dhe duhet punë për ta realizuar. A është afra po larkë kjo ditë? Nuk mund them kohë, por është një kohë që edhe kjo gjenerat tash që është do tjetë një gjenerat që do të ketë barën e vetë. Absolutisht, flasë edhe për të rritë, që barë kryesor është po sosërisht qështje e studimeve të tyre, qështje e përfundimit mirë të mësimeve, jo të jenë rezultate efektive, se kun nga njerë imi mësuar të shojmë, sepse kanë qenë thjeshtë mashtrimet vetë vetës, si që thotë populli kur kënë mashtron vetë vetën, por duhet të flasë me realitetin, por me gjithë atë unë e shonë në kualitet e sipër, është borgjë arsimtarve, i mësimdhënësve që ta bëjnë një punë të tilë, flasë për ta, por edhe në sfera tjera, dhe një diçka që është tepër e rëndësishme është që sa do që flitet fjala reformë në proceset mësimore, qoftë në nivellet të arsimimit të ullët, apo në arsimimit të mesëm, edhe në të lartë, unë mendoj se pa një punë të drejtë për drejtë në këta to nuk mund të mërjenë. Me letra reforma nuk bëhet. Mund tjetë pjesë e kornizave që qitet, por ajo që është tepër rëndësishmë është që të bëhet në esencë. Të mësohet ajo që duhet mësohet dhe të lehet anash për kohë të tjera ajo që nuk duhet tjetë ngarkesë e tashmës. Dhe po ashtu një proces që do të lidhë në pjesën e drejtimeve të mirat të qëndrueshme për perspektivën e zhvillimit, edhe tonë intelektual, por edhe të vendit.
sepse është e padurueshme ta zëm ajo që kemi biseduar shpesh herë kam shpreh edhe si qendrimtimin edhe në kohën kur kam qenë në pjesën e politikës aktive ta zëm se në Kosovë janë 7 universitete publike që është vështirë t'i mbajmë. Po, dashamë mund të lidh këtu pikë falëndet. Po, po është një temë shumë interesante, është a duhet a ja vlen, a ka nevojë? Kriteret ndërkombëtare kryesisht sillen ata që janë ekspert fushës edhe më shumë mund flasin se sa unë, por janë 1 milion banor mund të jetë një universitet publik. Dhe një universitet tjetër eventualisht do të ishte plus. Unë s'them sa do të jetë i Mitrovicës, i Prizrenit, i Pejës, i Gjakovës, apo i Ferizajt, për aq sa janë, ka, edhe janë shumë. Arsyeja themelore e dytë është se bat ta shkruajmë një koncentrim në një unaz të vogël të njerëzve. Mm-hmm. Unë kam pas fatin, sepse në universitet jam nga vitin 1975, atëherë kam përfunduar studimet një vjetë maheret, dhe kam shkuar aty dhe kam pas fat jashtëzakonshëm të mirë, kanë qenë edhe rrethonat po ashtu të tilla që të kem koleg fillimisht si student edhe të manastirit edhe të Ulqinit edhe të Preshevës, mm-hmm. edhe të Mitrovicës edhe gjithandej. Dhe student po ashtu, tash është pak më vështirë. Unë shoh me studentë mirë që jap mësim ditëve të hanëve, kam ta zëm 6 orë mësimin në universitetin publik. Është bukur problem që të gjesh studentë që janë Prizrenit, që janë të Mitrovicës apo që janë të ta zëm të Gjilanit apo sepse janë koncentruar në oazat e veta, diçka që është e dëmshme. Pse është e dëmshme? Unë mendoj se humbet lidhja e kombit, ajo që është esenciale. A ti dëgjon atë mendje profesorin sepse po thotë humbet lidhja e kombit. Absolutisht është lokalizohem edhe më tepër. Lokalizohem dhe e dyta, ka mund të bëhet një diçka tjetër ta zëm. Që të qendrat caktuara të studimeve të bartën në qytete transhishme. Bie fjala ka qenë Fakulteti i Teknologjisë në Mitrovicë. Do të ishte ta zëm bizneset në Pejë, do të ishte ta marrë martet në Prizren, dhe diçka të ngjashme, por të jenë student të gjitha viseve. Gjitha viseve bën nivon. Dhe të jetë një konkurrencë e fortë. Dhe kjo ka të bëjë edhe me universitetet private. Ato janë private, por duhet të kuptohet shumë thellë dhe shumë mirë se duhet të jenë të interesit publik. Mm-hmm. Sepse nuk është punë e studentëve dhe e mësimdhënësve. Unë nuk do të adresoj çështje konkrete këtu që të cilësohet se apo të thuhet se kanë bërë pagesën dhe duhet ta kryej fakultetin. Mm-hmm. Fakulteti s'mund të kryhet domosdo, duhet të kryhet me studime të qëndrueshme dhe në bazë saj pastaj të kemi edhe atë pjesën e diplomës, e keni parë rezultatin e PISA-s vitin e kaluar që ishte zhgënjyese për ne. Ka qenë një goditje jashtëzakonisht e madhe për të thënë se nuk kemi mbrirë atë nivel, cilin unë mendoj se Kosova mund ta mbrijë. Ka njerëz, ka intelektual të mirë, ka mësimdhënës të mirë, ka nxënës të mirë. A ka të mjaftueshëm kuadro mësimdhënës, a ka të mjaftueshëm, s'mund të ketë në gjithë universitetet? Unë mendoj se në një shumicë të tyre po, mbase janë disa, janë specifike, por në pjesën asaj që është majtë si standard, në universitetet standardet e Evropës juglindore, unë mendoj se ka. Dhe një diçka ta them, atë e kom thënë edhe në rastit kur që kom qenë mësimdhënës vizitor, apo kom shkuar në ligjërata si musafir dikon në universitetet transhishme, deri në Harvard, në Oxford, në LSE, në Kore, pastaj kom qenë në Paris, kom qenë në Belgjikë dhe gjithkohon, dhe studentet e tyre nuk janë student jenë nga ju. Ju do t'jeni nesër, mas nesër. Janë brillant, po ashtu studentë e Kosovës, janë brillant. Që kanë shkuar atje, që kanë shkuar në universitetet ndryshme dhe janë treguar jashtëzakonisht të suksesshëm. Prandaj unë them se brumi ekziston, me rëndësi është që ai brum të piqet si duhet, të gatuhet si duhet, dhe ai është borxh i brezit para jush, është borxh i mësimdhënësve, është borxh edhe i politikës. Profesor, tash jemi të folë si profesor, a mësosh kjo ndaj është e menduar ne kjo të hapim universitete, s'po ku t'ju shtyjmë edhe një 4 vjet rinis t'i hutojmë në universitete apo biznes e sapi. Jo, unë e them një diçka që realisht e kam kundërshtuar, ka qenë gati në çdo fushatë të zëdhora është hap nga një universitet. Ëh. Mm-hmm. Që ka qenë pak problem. Domethënë është fjalë lloj mashtrimi. Pak më tepër është se ja ku ja usolla universitetin ndër shtëpis. Universiteti dallon prej shkollës mesme, dallon prej nivelit të përqendrimit të azam në shkollimin sekondar, por është një diçka tjetër që kalohet në një stad të ri, edhe në rrafshin e punës të obligimeve që duhet të ketë ai që zëdh degën e caktuar, dhe në pjesën e tjetër të pjekjes së tij si intelektuali mirëfillt gjatë asaj mandatit të studimeve që duhet ta ketë. Për shumë universitete bëhet edhe humor, thonë mos kalo me gjoma, me veturë me gjoma qel ka universitetet se ta shtin diplomën me zërë. Prandaj dhe vish dush mi pagu paret. Unë kam dëgjuar dhe aso ma ish, kam dëgjuar dhe ma i tjera dhe kam pa pjesën praktike tjetër. Nga njerë, që është pak një qortim për brezën e ri, ka shumë, jo them shumë tash se s'mund të them numrin e tyre, po ka studentë që gjithkohon e humbin se si të përgatisin kopjet.
Po. Si të bëjnë shkallësimi, fakultet dhe për kopjus. Si të shfrytëzojnë teknikat bashkose për të kopjuar dhe për të mos dhënë atë që realisht duhet ta dijaj. Dhe paralelisht kjo në një farë mënyrë e degeneron punën. Nështë është aftësi, profesor, ai Bill Gates i ka thonë, du më marrën punë demelat ma të mdhaj ku jëmë, se ata i zgjojnë zgjidhët ma të letat, ma të shpetat. Kështu e ka thonë? Po të këmë na, bile gjysë në universitetet, mi bëshë për demelikologi. Mi po, ne do të avanzoshin vetëm pjesën e teknologjisë dhe këtyre qështëve, në do të tjera do të mbetë mëna. Ja, profesor, ku për shokë të më një figurë të famshme botënore. Kërë këtë i qenë në emision, atë emision e kemi pasë ndërtu bukër, lyshin ping-pong me profesorin. Unë diken e kom takuar këte njëri, dikon, po tash nuk u kujtojtë, bazë të hunës pak për afërsisht në vje. Po, është, mdo këtë është dikon në nuk e bëtë, dishka, shumë kam rrejë këtë djallë. Mund tjetë pas një sesionit rëndë. Shumë kam rrejë, ja kanë marë si djallë për me bëtë eksperimente, në to qysh mundët mi toleru bota këtë njëri. Ja, është, shikoj, prej Gjakove tjetë dhe mos tjetë shtu është bukur vështirë. Avë, në një veshë e mirë, profes, profa, ja, profa, profa të folë për 3-4 repriza, së folë vishë person të mi marrë vetë. Jo, këte e thashtë të më dëgjoj gruja ime, sepse ka lidhja, ndë edhe zguzoj shkojnë shpi, pa një lavdatë. Pa nërmalë, që ka të më thonë një grune meshë për kërko, du shpokon vetë i meshë, mi marrë grunë, ku e ka marrë kë? Vesh pak shetitje për këthehemi të unë i përcjeli politiken, ma shumë si inspirim për humor, se dhije që i kemi konkurent të drejt për drejt këta politikanë, vishë që në kaloj njeve për pare ata. Politika e mirë e donë edhe humorin e mirë. Edhe ushqen njëra tjetërën, por humori mirë mund të nëzit politikën që mos bëhat politike keqë. Aja që është te për esenciale dhe kemi prej Aristotele që heret, ta zamë se njeri është një qenje politike, njeri normal që mund të ikë prej zhvillime politike dhe prej ta qëjmë shqetsimit përdiqëm se qka do të ndodhë me të nesërman. Sepse politika nuk në nënkuptonve të mpunë në parlament apo në ta qëjmë struktura elite të pushtetit, por nënkupton edhe punën në arsim, në shëndesi, se se cila ka pjesën e politikës vetë. Pra është një sistemi cili lidhet në një gërshet jashtëzakonisht të qëndrushëm. Dhe kjo e dyta mund tje që në rrugës i për humbin germat dhe është pak problem. Edhe me të kryesorja. Ma drejt për drejt, pëse si ju shohim, pëse si jeni kryetari LDK-s? Po më thanë që të shkojt e besimi të ashtë dhe të ndëgjojmë dhe të bisedojmë dhe të shohim se qka do të ndodhë në esëmë. Në qështë si të ka pas hi e president, edhe si president i shtetit, edhe jeni dalë pa fera, pa kërgjo, ju ka pas. Që për shemëll, pas kravata që ju ka najtë mirë, ju ka najtë edhe bush i mirë. Po shiko, e janë takimet pa arrushme me një cikël të malë të takimeve. Kjo është pak muaj pas shpallës pavarësis. është një takim që mu më galan bresat të veçanta, jo vetëm personale, por mund them se është pjesë një shprejë të qëndrimit të thellë në mbështetës të Shteteve të Bashkuarat Amerikës për Kosovën, që rallë mbështetas në vendet saktuara edhe përfundojnë mandatin dhe nuk kanë mundësin që të takohen, me prezidentin e Shteteve të Bashkuarat Amerikës, në kam qenë në vizit, në një takim në zyrën ovale, në zyrën e famshme, që është shumë e hershme, është prej gati kohës së Gjergj Vashingtonit dhe kënde, në një bised jashtëzakonisht të qelë, si kur ne që e bajmë tash kështu, dhe kisha përshtypen se me këte njeri jam njohë shumë herët. Si kur themi pa asë një barjerë, dhe me një të qojmë përmledhje të zotimit dhe të fakteve dhe të gjithë atyre elementet që a i shtroj se një shumë thellë zhvillimet në Kosovë, një shumë thellë mentalitetin tonë si njërës. E një, profesor, ta mos, në një. Absolutisht shumë. Dhe treta që thjeshtë atë që kënë njëri e ka thanë, edhe në takimet ma hershme, të qojmë të me zyrtartë e lartë, Shteteve të Bashkuarat Amerikës, por ju kujtohet vizita e ti në Shqipëri, që ishte parafërsisht një 7-8 muaj për para, enough is enough, është mjaftë që ka është mjaftë. Dhe praktikisht ishte ajo pjesa finale për mbyllës të ciklit, edhe ta qëjmë të cicmiceve, për e përdore një shprejgjë nga njerë që në popullë përdoret,
që bëheshin për të postuar kohën afatet, për të zhagitur procesin, sidomos ka qenë tepër e ndjeshme ajo koha e 120 ditëshit që e kemi pas shtesë, ka qenë intervenimi i presidentit francez Sarkozy në atë kohë, në takimin e Menyut, dhe ne ishim të detyruar realisht për shkaqe edhe strategjike dhe të lëvizjeve të përbashkëta, sepse nuk ishte menquri që dalim jashtë tyre, dhe natyrisht erdhin një moment të përmbylljes, pa skandale, pa rrezikim të procesit të përpashëm që kishim bërë, që unë pata udhëheqja atë proces në cilësinë e presidentit të vendit, dhe finalja pra e zotim që e bën në Shqipëri në një vizitë jo vetëm simbolike, por në një vizitë të mbështetjes të madhe që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë edhe qenies së Shqipërisë. Sepse ju e dini në një kohë kur fuqitë ballkanike kanë bërë projektin e 2, 3, 4 me radhë, që edhe pas luftave ballkanike, në kohën tjetër, pas luftës parë botërore, ta coptojnë Shqipërinë, asaj Shqipërie që ishte shpallë në Vlorë dhe që kishte dalë zot, ta zanë të mbetet në kam. Dhe në vitet e 20-ta, dhe në këtë konferencë, Woodrow Wilson është personalitetet që nuk mund të harrohet, dhe them se politika amerikane, pavarësisht se a ka qenë e shprehur apo e pashprehur në publik, ka majtë në kontinuitet një qëndrim jashtëzakonisht. Gjithmonë, pse president shto? Unë mendoj se ata e paras kanë pas një rol të vazhdueshëm që të jenë mbështetës edhe të jenë në një farmyre, dalin zotë edhe atyre që ishin në rastin e situatave të aqyën presioneve ndaj tyre, kjo është tepër e rëndësishme për zhbërje, dhe dyta një të aqyën moment tepër i përshtatshëm për ne që ka qenë përputhja e interesave të përbashkëta gjeostrategjike, që është shumë e rëndësishme. Por kjo e para mendoj se është esenciale. Dhe një alat naturalisht i dojmë, apo? Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë krijuar me tri maksima themelore, drejta për jetë, drejta për liri dhe për kërkim të faktit apo të lumturisë. Prandaj kanë dashur që edhe popujt e tjerë ta gëzojnë jetën edhe lirinë sikur ata vetë. Çe çfarë bisede. President, ka i provokim të vogël dush, për ma leju, mi bo me gjithë respektin që e kom, sepse unë e ka herë gaboj në, sidomos në këto toponimet vendet, e një nga prapa shtica, apo? Jo, paka shtica. A, paka shtica. Ha, prapa shtica, jo, prapa shtica është kë, Isa Mustafa, më fajnë. Këm kaluar disa herë dhe ka këthesat shumë të edhe në prapa shtica. E pse i bjek, a punot një shka prapa shpines, kur a ma pak këneja, ma... Prapa pak ka kërësore me shtica një shka është. E ne ka qenë ka pak që të bëhat mirë. Okej, përfundoj edhe, që kja mirë, o. Ilderi u knaq, Ilderi u knaq të kesh se i donë të seme. Një fotografi të madhe me... A mund është Obama një kalu medal të Merkeli? Të Merkeli. Okej, është president. Dhatë dorheqje si president. Pse? Po, ka shumë faktor. Ka shumë faktor dhe absolutisht është maj pakti aje që ka qenë pjesën e... Ta që e impresioneve që i kanë banë në koordinim faktor edhe të brendshëm, bë edhe faktor të jashtëm. Ka qenë një orkestrim bukur i madhë. Unë them se ka qenë një orkestrim. Një shkremi bukur, autorin nashtë tam lehot me thonë, se ka pashku bukur me lazimi, një orkestrim i mirë ogonë për debate, kunder fatmirë se i dilut, a pedin këta tonte dhe do të hujtë me orkestru kash bukur? Unë mendoj se shiko, kanë qenë motivet që janë ditë, unë i kom ditë, atëherë ka pas kush, shumë kush që nuk i ka ditë, dhe është në një farmyre e kombajt në barë bukur kohë gjatë që të majë rëfimin tim apo të tregoj rëfimin tim për zhvillimet e vërteta që kanë qenë, por tash kanë arë kohë që absolutisht do t'i them, sigurisht se sante nuk do t'kem krejt mundësin, por ka qenë një orkestrim me disa faktor në kombinim për shkak qëndrimeve që kom pas për zhvillimet në Kosovë, për zhvillimet në bandë, dhe ato kanë filluar posaçërisht me tashtu që ujturin 6 pikshin e Ban Ki-moonit, pas mbylljes një ciklit te për të vështirë që kemi pas të pavarësisë vëndit, dhe orientimit tonë themelor që korniza kryesore orientuese tjetë plane gjithë përfshirë si prezidentit Atisari, një qmimi madhë që ne kemi dhanë për pavarësinë e vëndit, dhe ecja e mavonshme që të ka përcehet për të iti me disa veprimet, themi, të papërputshme me këte projekt, dhe faza tjetër ka qenë pjesa e presionit madhë që ka qenë jashtëzakonisht presioni madhë në 2008, në Korrikun, në gushtin e ati viti,
për të vazhduar në fazën e madhvonshme me një ide tjetër, idenë e dialogut të ri, e cila planifikoi praktikisht pas dështimit që kishte psuar Serbia me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Ju do të mësoni dhe besoj se do t'u bien dorë dokumente që ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm. Atë proces natyrisht se ka udhëheqë dhe ka mbrojt një avokat jashtëzakonisht i njohur botënor, është Sir Michael Wood, me një ekip ekspertësh të vendeve të ndryshme, britanik, amerikan, edhe tjerë, ka pas edhe një prej Jordanie, dhe natyrisht një koordinim të jashtëzakonshëm që ka marrë me qendrën, me Prishtinën, unë kam qenë në kryet atij procesi, dhe kam pas natyrisht bashkëpunëtorët e mi, dhe dikush që ka ndihmuar në aspekte teknike, sepse nga njerë pat kesh në dëgjoj që rrahin gjokës njerëzit, jo, unë kam bërë këte, kam bërë këte, duhet flitet ajo që është realitet. Dhe pas dështimit të Serbisë në dhe marrjes përgjegjës se pavarësia e Kosovës nuk është në kundërshtim me drejtën ndërkombëtare, ata e bënë mësyrën e re për vazhdimin e një dialogu me për çështjen e Kosovës. Pse u leju kjo kur gjykata ndërkombëtare e drejtësisë tha Kosova ka drejtë që u shpallë shtet? Po këtu është loja kryesore. Unë mendoj se gjithë ajo pjesë e tensioneve dhe vjen shumë rand që këta njerëz e përjetojnë edhe me familjet e tyre në pjesë ku jetojnë. Presione, sepse që ditën e shpallës pavarësisë kanë qenë të djegura dy portat nga struktura paralele, po, edhe në Jarin, dhe kanë majtë struktura paralele të vazhdueshme, cilat në esencë, edhe nga mekanizma ndërkombëtare, janë quajtë banda turës të azama, apo janë quajtë struktura që praktikisht kanë krijuar probleme të shumta me eksplozive, me friksimin e qytetarëve të jetë. Dhe ideja e saj për të vazhduar dialogun ishte në një qasje jashtëzakonisht të djallëzishme, apo djallëzore. Pse? Që ta mbajë gjallë një presion kundër Kosovës dhe për të bindë vendet e tjera, se çështja e Kosovës nuk ka përfunduar. Unë kam pas rezerva rreth dialogut. Dhe them se ato kanë konsistuar kryesisht në 2-3 çështje kryesore. Jo që s'ka nevojë për dialog, absolutisht, sepse Kosova ka nevojë për një fqinësi të mirë. Po, për një fqinësi të mirë, ka nevojë që të... Se për më diskutuar ende Kufit, Trepça, Ujmani, pse më diskutuar? Shiko, ta shtu është problemi. Unë them se ka nevojë për një fqinësi të mirë, ka tema për cilat mund bisedohet. Çështja e lëvizjes lirë qytetarëve, çështja e bashkëpunimeve ekonomike, çështja e tazam luftimit krimit organizuar. Që është normale që i bën koordinimi tazam rajonal në shumë tema të tjera, por jo tema të cilat fillojnë si çështje teknike dhe gradualisht ngritën në një nivel, krejt jetë dhe rshasin jashtë asaj ideje. Sepse, më ka ra që të takoj përfaqësues të vendeve të ndryshme, edhe nga Afrika, edhe nga Amerika Latine, edhe nga Azia Lartë, edhe nga paqësore, edhe gjithë kund tjetër. Dhe ato vende që kanë qenë në pjesën e hezitimit, gjithmonë, në një farë mënyre, kanë shty procesin e angazhimit tyre për njohjen e Kosovës. Unë Kosovën e kam lënë diku me 73-4 njohja, apo 78 njohja, dhe kanë do 20-30 sa kanë ardhë ma vonë, që janë rezikuar ma vonë me disa tërheqe, që është një shej jashtëzakonisht i keq. Dhe në këtë kuptim, shumica e tyre, edhe nëse janë dashamirëse, apo të nxitura, edhe të në një farë mënyrë si viktim të quaj me aty presionit ma që bërë Serbia dhe jo vetëm Serbia, sepse ka dhe ala atyre, qëndrimet e Federatës Ruse të zonë janë të ditura, të shohim se qka do të ndodhë. A do të jetë dialogu një vjetë, a do të jetë dy vjetë, a do të jetë 10 vjetë, a do të jetë 15 vjetë. Për Serbinë ka qenë te për rëndësishme të ambaj pezur. Veç mu zhagit kjo punë. Të zhagitit procesi të kompromitoj procesin ndërkombëtar që ka ndodhur për Kosovë. Të kompromitoj njohjet ndërkombëtare që janë bërë Kosovës. Të kompromitoj tazam atë ndërtimin e shtetësisë Kosovës me mekanizmat e rëndësishëm që ka, me gjitha institucionet. Ne formuam edhe Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë, është një nga shërbimet më të nevojshme që duhet ta ketë një shtet për mbrojtjen e vetë bashkë. Po, mendoj se ai duhet forcohet. Po, veç nuk është. Duhet, nuk është. Tash është një start, është një start, i cili atyre se ka dhe mund të ketë edhe lëshimet e veta, por duhet të lëvizë. A ju kallëzeke ndonjë informat që mund është me në shpalos sonte AKI-ja, se AKI-ja i raportojnë presidentit dhe kryeministrit. Dhe në kohën tua, ju ka dhënë informat interesante? Ne kemi pas konsultat e përhershme, ato kanë qenë të regullt, ata zam dita e hanë ka qenë e regullt gjithmonë, dhe të tjera të ndërkoshme, dhe gjithmonë kam dëshiruar që ky formacion, policia e Kosovës, forcat mbrojtëse të Kosovës, përkatësisht forca e sigurisë Kosovës që shëndrohet në fazën, unë sa kam qenë president i vendit,
dhe gjyqësori me prokurori të jenë profesionalisht të orientuara dhe absolutisht politika mos të ketë punë me ta. Mm-hmm. Problemi politikës është pjesën e vendimarrjes sa zam, emërimet dhe shkarkimet po. Në ato nivele që i lejon kushtetuta vend dhe ligjet. Kanë qenë pavarur në kontuaj. Por unë mendoj se ka pas gjithmonë dëshirë, nga një herë ndoshta edhe interferime, të cilat kanë krijuar dëme, sepse këto struktura, flasë edhe për diplomacinë. Okej. Okay. Edhe për rjetin diplomatik, se atë kohë janë ndërtuar dikun, janë hapi, kanë dekretuar dikun rrëth 20 misione diplomatike, 2-3 konsulatet rëndësishme. Ka qenë ideja ime, dhe që e kom biseduar dhe, më të tjertë, natyrisht, kërë ministrin e vendit dhe ministrin e jashtëm, që këta njerëz në shumicën e tyre të jenë diplomat karrierës. Mm-hmm. Mos jo jenë politik. Diplomat të politikës. Pa. Mos shëndrohet, fatkesish ka elemente dhe të tila nga njerët që i gjem. Unë i kam dëgjuar, vazhdot, që mos tjetë asisoj që diplomacia dhe byro diplomatike apo misione diplomatike të shëndrohen në qendrat punësimit, qendrat sociale të për njerëz, që është e rrezikshme. Prandaj për këtë arsye unë them se ideja ime ka qenë praktikisht që këto të jenë mbi ballë profesionale, sepse politika ec, elitat politike në Rom, proceset zgjedhore e bajnë veten, por njerëzit që mbesin aty, ata janë ajo pjesa e rënës që thot populli, e zallit, ha? Po, ujt ecën lëvizën, shkon në rrjedhën e vet. Ti din punë që kanë shku. E pikrisht. A kishit pas qef sot me qenë presidenti i Kosovës? Unë kam lani bolstimin, mendoj shumë transishëm në kohën kur kam qenë. Jam krenar me punën që kam bërë. Nuk i kam ikas njëherë përgjësive te për sfiduese që kanë qenë, për gjithë situata që kemi pasë. Dhe mendoj se kam pas çka t'i jap Kosovës ende, por ka qenë një moment që un kam vlerësuar se s'duhet mbetem në një kohë dhe them edhe simbolikisht presidenti lidhur. A më shumë kishit pranuar me qenë prap president apo që keni dhënë dorëheqje por më marr aplauz 10 minuta si Merkellit që i dhan aplauz 10 minuta. Un mendoj se edhe ky aplauz që më dhan këta tre është i jashtëzakonshëm dhe kënaqem më shumë. E pa Merkellit 10 minuta i dhan aplauz. Mirë, balo, bon, 12 minutë, balo, 12 minutë, 12:30, Merkelli. E t'ju them 2-3 fjalë për këtë zonë. Hajde, takimi me Merkelli, së rëndësishëm. Kam pas takime të shumta me shumë burë shtetës. Do të thotë, në detyrë kam takuar presidentin Bush, presidentin Obama, ish president e maherëshëm të shtetëve të bashkuarat Amerikës, kam takuar president të vendeve të rajonit, dhe kam takuar, sepse ka qenë ftesa që të vizitoj Republikën Gjermane, ka qenë te unë e adresuar dikur në janar të 2010-shit, nërsa vizita është bërë me 6 maj. Shikoni se sa ko është dasht që të ka përcej për të përgadit një vizit e mirë në nivelin më të lartë monshëm, si kur ajo që ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur prezidenti Bush në ka prit. Dhe në atë vizit, naturisht se kemi takuar, kam qenë mysafir i presidentit Kyler, me gjithë shoqën, isha natyrisht edhe me shoqën time, se zuzeja të shkoja pa te, se këj do të më kritikon të. Një pa grunë qysh, a i me grunë të vetëm, jo. E, po shiko. Dhe ka qenë një trajtimi temave të shumëta. Mm-hmm. Për ne te për transishme, për qëndrimin që ka Gjermania, sepse dikun rrëth 400.000 njerëz nga Kosova e kanë shtëpi të dytë, sepse Gjermania paraqitet dhe është realisht nga fuqit kryesore evropiane dhe Gjermania ka luajtur të role të rëndësishme në proceset ta quajmë të mbështetjes pavarësisë Kosovës. No. Dhe për këtë arsye ishte thjesht edhe dedikimi i kësaj vizite ku është përcjell me kurreshtet veçantë nga mediat e vendit, fatkesisht jo edhe nga mediat tona. Tash u them një diçka që e them spari, që ka qenë jo fort e kançme, jo për mua si prezidenti vendit, por ta quajmë për prezentimin e Kosovës, kur thuhet në atë pjesën e filtrave që ishte lejuar në njërin nga televizionet publike, se prezidenti Seydiu pati një takim të shkurtër edhe me zonjën Merkel. Diçka e pa kançme, jo për mua si person, por e pa kançme për Kosovën vetë, sepse takimi ka qenë dikun rrëth një orë e plotë. Absolutisht, një takim i nivellit më të lartë. Takimi shkurt quhet vish me vet, la ku t'ja bën Merkelit. Ti tunga tjetër e del janë zën rrugën njeriu, ti thot tunga tjetër edhe u kry punë. Po, vish me vet, la. Tum sa ka tre. E pse është minimizuar? Çka duhet të nxjerr? Minimizuar kjo profesor? Lem të ndryj ka pak. Pse është minimizuar ky takim? Jo, unë mendoj se kanë qenë qendrime të asaj kohe që ishte një fushat kundër me. Po. E organizuar, e sinkronizuar shumë mirë. Gjenaj, dhe përcjellën finalet azam nga ajo pritje e jashtëzakonshme që më kanë bërë. Profesori aty e kod me Merkellin dhe Merkelli ka mbështetje për vendin tonë. Në shumë e çuditshme po. Ka ndodhur këto punë.
Kanë qenë takimet e tjera që unë kam pas në këtë kohë dhe i quaj për privilegj, e thash me prezidentin edhe Obama, janë dy takime, po ato kanë qenë më të shkurta, jo takimet këti niveli, janë pikrisht në pritjet që i ban prezidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës të bushtetasve, të vendeve të ndryshme në kohën e asamblesë së përzishme të Kombeve të Bashkuara. Jeni si parë aty që keni marrë fjalë më pas? Po, si vend, në Këshillin e Sigurisë. Këshillin e Sigurisë. Po, jam, po, nga Kosova jam përfaqësues i parë që kam pasur. Prezident, dallimi mes Bushit dhe Obamas, a ka qenë një jetë vi simpatike për Kosovën? Unë mendoj se po, si vi, absolutisht po, po si qasje, absolutisht kanë qasje të ndryshme. Po, po, baza është por baza është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht elitat që ndrojnë, marrin qëndrim konsekuent në politikën e tyre të përzishme. Kur e kemi gjithë këtë mbështetje prej Amerikës, pse lejohen këto bisedime, këto masandaj na mashtreshin jo fjolla, një fjoll për këtë fusnotën e. Jo, mendoj se vërtet kanë qenë çështje të gabueshme të anës tonë. Po po, tonë. Absolutisht, sepse disa prej çështjeve që kanë qenë të mbyllura. Çështja e statusit, çështja e pranimit ndërkombëtar të Kosovës, çështja e trajtimit të Kosovës pavarësisht vështirësisë, edhe në ato zhvillimet e reja, kanë qenë në nivel që deshëm apo s'deshëm kanë qenë hal në sy të vazhdueshme për Serbinë. Dhe problemi ka qenë se ata kanë luajtur lojën jashtëzakonisht, po e them mirë, dhe mrapsht, natyrisht për interes gjithmonë mrapsht, për interesat e tyre, dhe kanë bërë që mos lexohen sa duhet karta që ata i kanë nxjerr. Pikrisht ajo me fusnotën, një floskull është thonë, nuk ka qenë floskull, sepse ne kemi kapërcyer de facto apo realisht atë pjesën e kornizimit të rezolutës 1244. Po. Sepse ka qenë një proces i madh ndërkombëtar. Kombet e Bashkuara kanë qenë mediatori themelor. Presidenti Atisari ka qenë njeriu që praktikisht me artin e tij prej negociatori, prej njeriu që ka aranzhuar të zonë takimet, ka ditë mënyrë brillante ta kapërcej gjithë atë fazë dhe të mrim qëllimin e përbashkët në finale. Dhe kjo pjesë tjetër e ndërkohshme ka qenë një rshqitje në rëshqitje, në tema që Serbia i ka dashtë, dhe unë mendoj se jemi në një situatë jashtëzakonisht të brisht. Tash. Unë s'them se shteti i Kosovës do të zhbëhet. Në sigurt jeni që jo. Por unë mendoj se megjithatë është një sfidë, e cila praktikisht ka qenë e panevojshme që të hymë ta, në mënyrën se si është hyrë, dhe në letra se si janë hap. A hym me gabimin tona na detyruan? Unë mendoj se ka çështje që janë edhe të pjesës të papërgjegjësisë tona, apo të fajit ton, mund të jenë çështje të shtytjes edhe të faktorëve të tjerë. Dikush don të bënd histori edhe në shpinë të Kosovës. Po. Tash unë them atë shambullin e ti zotriut nga Zelanda e Re, Ledria i kanë quajtur, që ka pasardhur në emër të sekretarit përgjegjshëm të KB-s të Ban Ki-moonit, që ka qenë ma shumë një test provë, por unë dhe, a ju deklarua, por unë duhet bëjë një histori. Jo, histori të janë edhe të mira dhe të këqia. Ne kemë nevojë për një histori konstruktive, një histori të re, që do t'a zhvillojmë bashkë dhe që mojmë bashkësinë ndërkombëtare dhe kontributin e saj. Por jo diçka që ne na bën një feedback apo na kthen pas nga ajo që kemi qenë. Presidenta, a kemi na çësjen e mirë në raport me Perëndimin, se unë gjithmonë i friksohem asaj thënies që thot Perëndimi, ne kemi interesa të përjetshme, jo armiq të përjetshëm. Për tutë në mes pibojnë shokë Serbinë. Jo, unë mendoj, shiko, një diçka që është e qartë, është Kosova duhet të zhvilloj politikat mirësisë edhe fëqinsisë mirë me gjithë vendet. Apo dim. Por problemi arti është si të majmë vertikalën tonë. Absolutisht majmë vertikalën tonë, sepse pa një vertikale, pa një qëndrim të dinitet shumë, në shpinë tane, kërkush nuk respekton një shpinë. Jo. Është e përëndësi që të tërheqëm gjithë vidat, apo shtërngojmë gjithë vidat e nevojshme, lasë edhe gjithë potencialin që kemi për të kapërcyer edhe këtë proces në cilin gjendem e kësisoj, dhe natyrisht për shprehje dignitetin tonë në raport me të tjerë, sepse një nga faktorët tepër të rëndësishëm të pyetjeve të mëdha që mua mi kanë bërë atë kohë si president i vendit, edhe udhëheqësi i ekipit negociator, kanë qenë, a do të jetë rajoni stabil me një Kosovë pavarë? Përgjegjja ka qenë po. Qysh e keni thonë po? Absolutisht po. Gjithë ata që pretendojnë se do të ketë destabilitet, se Kosova do të jetë një faktor që do të çrregullojë rajonin, janë kundërshtar të pavarësisë Kosovës. Kjo ka qenë letra kryesore. Letra e dytë ka qenë ajo që flitet se a do të krijohet Shqipëria e Madhe. Shqipëria është në territorin, në hapësirën e vet, është një vend i pavarur, një ndërkombëtarisht antare Kombeve të Bashkuara në gjithë nivelet ndërkombëtare përfaqësuar,
Bashkimi i Kosovës dhe Shqipërisë do të ndodhë në procese integruese transhishme që do t'i kemë para vetës. Pa. Dhe nëse kjo zbatë, sepse ishte tezë që vazhdimisht dëshonin të trembin të tjerë, pa. Nëse s'do të bëhet Shqipëria e Madhe, do të bëhet Kosova e Madhe. Cila ishte Kosova e Madhe? Kosova me shkatrimin e Maqedonisë, te Molla e Kuqe, te pjesë në Malzi dhe diçka ngjarje. Cilësi se si ishte këtë ideja si ta bën Kosovën një diçka që do të jetë plangprishse në Evropën juglindore. Që ka qenë gabuar. Është lobimi i armiqve tan. Absolutisht ka qenë lobimi i vajtur. Rusia fort president sot. Urdoni? Rusia është e fort? Unë mendoj se është e fort. Ka qenë e fort edhe në atë kohë dhe natyrisht ka pas ka evoluar qëndrimi i saj në relacion të ta quajmë proceseve ndërkombëtare Karshi Kosovës. Një diçka që duhet t'u them dhe të jetë pjesë e kujtesës, flas edhe për ne bashkë. Në nëntor dhjetor të 2005-shit, në kohën kur përgatitej që të hyet në dialogun e ri, ka qenë një dialogun jo, por ky dialogu kryesor që ishte për për statusin e Kosovës, ka qenë një dokument tepër i rëndësishëm i grupit kontaktit. Tri pika themelore ka pas, se nuk ka kthim për Kosovën në vitin 99. Po? Do të thotë që ishte dera e pavarësisë e hapur. Nuk ka ndryshim të territoreve të Kosovës dhe të integritetit të saj. Po? Që do të thotë se kërkurs mos të ketë pretendime dhe nuk ka të bashkim të Kosovës me ndonjë vend tjetër. Sepse teza jonë themelore në atë kohë kujtohet dhe prezidenti Rugova, ka qenë një formulë jashtëzakonisht jorse të qëndrueshme dhe mendoj me ndikesë se do të jem të hapur edhe ndaj njërit vend edhe ndaj vendit tjetër në kuptimin e një sovraniteti të komunikueshëm me të tjerë, por jo ndarje sovranitetit me të tjerë, absolutisht. Prandaj kjo ka qenë. Në atë kohë Serbia ka qenë, Rusia ka qenë pjesë e grupit kontakt. Përfaqësuesi i tyre Arçenko ka qenë në ekipin e përbashkët që kanë pasur përfaqësues me profesorin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës Frank Wisner dhe me Ishingerin që ka qenë profesor i Bashkimit Evropian. Dhe koordinimet ka qenë përbashkëta. Me një politesë nuk ka bërë probleme, natyrisht se kanë mbajtur qendrimin e tyre jo. Po. Por jo të jenë problematik në bisedë. Tash është një kohë tjetër. Ata janë në ofanzivë. Dhe këtë duhet ta themi, absolutisht. Ata janë në sanksione. Jo, absolutisht. Ata kanë sanksionet, por kanë edhe pjesën e presionit tyre, dalin prej tyre. Kanë veten ariu i fjetur, ariu. Natyrisht. Unë zbesoj fshinë. Dhe ata kanë një presion të vazhdueshëm për depërtim në ide të hershme. Po. Në ide të hershme që lidhen me probleme, do ta quaja historike, dalja në ujrat nxehta, nëse s'është i mundshëm Bosfori në mënyrën se si është i shtrënguar Tazam nga Turqia si aliate e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, pjesëtare NATO-s, tjetë Tazam dalja në Neum, një prej kanaleve që ka qenë pretenduese për të qysh edhe në kohën e para luftës së parë botërore. Përmes Republikës këto që kanë bërë në Bosnjë. Dhe këto lojna njerëzit duhet t'i kuptojnë thellë. Mendoj që është tepër e rëndësishme se nga secili moment, sikur tabela e shahut, vjen momenti i ri. Mua më kujtohet luj nga pak shah kur kam qef me mos më ndëgjoj ta quajm zhurmën që ma bën gruaja ime me bane këtë bane këtë, ikur dhe dal në shah me shokët e mi. Kjo ke ying yang se deri tash e lavdoj gruan, okay. Ani, Elen Grun lund me mretneshën e shahut. Edhe tash, këtu është pikrisht. Larceni, ka qenë një kryemeshtër i shahut, ka sakrifikuar 37 poteza maheret mretneshën për ta fituar lojën. Ajo është loja më e bukur në botë. Zgjidhja. Absolutisht, është çështje imagjinare. Është në internet, domethënë, a kishit sakrifikuar ju mretneshën? Unë megjithatë do ta mbaja për mretnesh, por kisha on rjanash pak. Po në shah po ta fjalën, në shah. Edhe një madhërues i shahut e thënë për natë president. Do më thonë që këtë boshti Mosk, Beograd, Athin. Po. Që këtë boshti. Êshtë kundërshtari këti boshtit tonë, prej Vlorës, Burgas, atje, që për Amerikanë me tërshë. Cili o më fort? Unë mendoj se janë pretendimet. Athina nuk është shumë e deklaruar në relacion me Kosovën, dim pozicionin e saj. Po. Por kjo pjesa e Beogradit dhe Moskës është editur. Dikun 94-5 km në via ajrore prej këtujt është nishja, po baza ushtaraka që ka ndërtuar rusët. Dhe është një mesaj. Është një mesaj, po nga kemi gjemë shlore bërë stilën. Është një mesaj që zbënë edhe të frigohemi paralelisht. Mu frigu me nëjtë kujdes shumë nga si popat. A kanë kriju bashkëpunëtorë shqiptarë në Kosovë edhe në Shqipni, Moskva dhe Beogradi? Gjithmonë mund të ketë... Për posa të ne që i kanë pas, a kanë kriju tri?
pa dëshirë që ti përbolizoj këta, apo të arritë, të azmëlloj, gjithmonë mund të ketë njerëz që janë bataksit shpisë vetë. Po. Dhe ata mund të jenë dhe të tilë, që për qëllime finoke të tjera krejt mund të kryin shërbimet saktuara, por unë së them se është ajo pritje që ata kanë pasë për para. Njës, të besaj. Në zanësa të dashur, profesor doktor po e fletë, njëri me përvoj, president, zdi sa një të knaqët dhe në këto momente. President, edhe një pyetje para se të shkojmë të një kongë, një pyetje mundeni mësë më përgjegjë. Cili është shteti parë që ka njohur pavarësinë e Kosovës? Realisht. Realisht. Mundeni mësë më përgjegjë. Jo, përgjegjëm realisht, sepse ka shpejtuar dhe ka arë me internet, me telefax, ka arë njohje e Afganistanit. Ma shumë e vërtet. Kanë arë dhe njohje të përmenjëheshme të shteteve të bashkurat e Amerikës dhe të vendeve të kvintit, ne i quim. Po ashtë Franca, Britania e Madha, Përmbretënia e Bashkuar, Italia, Gjermania. Shqipëria ka prit pak qëllimisht dhe kemi lanë të dera, më kujtohet ambasadori Bujar, ka qenë aty. Edhe kanë arë dhe disa njohje të tjera që kanë prit pak. Është interesant se... Se kanë prit? A keni lënë ju në e konë me prit me qëllim caktum? Jo, ka qenë marveshje. Ka qenë marveshje, qëllimi themelor ka qenë që mos jenë njëzët e turit parë. Dëgjoni me vëmendje, a keni lënë ju në e konë me prit me qëllim? Jo. Jo. Në si shtetë? Jo. Kush ke pas qefi pare me në një oftë? Unë mendoj se ato që kanë barë, se cili, është një diqka esenciale që se cili shtetë që kanë një oftë Kosovën në atë fazë, unë mendoj se ka pas qëllimin e mirë. Mund të ketë në një shtetë që eventualisht në një farë mënyre ka qeni, së themi, detyruar, po ka qenë pjesë e kompleksit për bashkë, dhe ka ecë ose ka taktizuar pa kohë për me njoje. Janë 3-4 njoje te për interesante që unë i quaj me vlerë. Cila të janë ato? Ta zëm një natë para marjes vendimit për shkuar Kosovë në gjykatë në ndërkomtare të drejtsis, si mas kërkesës Sërbis, në ka njoftë Malezia dhe Macedonia. Ajo është e një përgjegje për qëllimet që ka Serbia. Pra është e partner, po i quaj historik të një kohë me Serbin dhe japin një qëndrim krejt jetër. Deri vonë natën ka qenë ajo qëndrimi shprehur. Dhe me njerë pas marrjes vendimit në rezolutën e Kombeve të Bashkuara për të shkuar në dialogun e ri, ka qenë njoja nga Portugalia. Portugalia ka qenë në atë kohë, në një vit për para, jo në atë kohë, po ka qenë edhe udhëhese e Bashkimit Evropian. Ka pas një ekip të jashtëzakonshme që ka udhëhecë atë vend në atë kohë, besoj se edhe tash majnë atë nivel. Luis Amado ka qenë ministër i jashtëm, një njeri i jashtëzakonshëm, sepse ata njerëz i kanë pruar edhe në Prishtinë në një kohë. Dhe këto njohje janë të përdanese. Një diçka që unë kam dashtë jemi kujdeshëm, nuk kam shpreh me eufori numrin e shteteve që do të njohen, sepse lëndohet se cili shtetë. Nuk mund t'i thumë asë njerit se, apo të deklarohemi para deklarimit tjire se do të njohen kështetë, si kur nga njerë ka pas pretendime, dhe posa qërisht të azame edhe me shtetet e konferences islamike, dikun është tek gjysme e tyre tash që kanë njoftë Kosovë, nuk e di numrin e sakt, por nuk është 53 dhe nuk është ai numri i 100-shit që supozohet se do të jetë shumë shpejt. Nuk kam besuar në këtë. Dhe e treta që është paralele e rëndësishme, letrat për njoje kemi përgatitur një natë dy përpara, dhe në shumicën e letrave jam nënshkruar si president i vendit dhe ka ndonjë shtet, varësisht prej sistemeve të tyre, jemi nënshkruar bashkë me kryeministrin e vendit, janë adresuar pothuajse 90% të gjithë vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara, janë 3-4 vende që nuk u kemi adresuar kërkesë për njohje. Qëllimi ka qenë, po quajmë fisnik nga ona jonë, që mos provokohen, ta quajmë me momentin që ishte tepër i rëndësishëm për ne, se gjoja tash mrim edhe nuk duam të ndëgjojmë për ju, na shnihni na mos na nini. President, pse keni armiq? Po nuk e di sa kam armiq, po unë e them një që Nën Tereza e ka thënë, mund të jenë rival, ka qenë një shprehje e jashtëzakonshme, njerëzit në pushtet janë të rrethuar me miq të rrahshëm dhe me miq të vërtet. Po. Është një diçka interesante. Me siguri prej sukseseve tuja, po? Jo, unë e quaj pjesë rivaliteteve dhe këtë që e thash si citim të fjalës Nën Terezës, nuk e thash me qëllim të keq. Por kur kujtohet Kosova, kur kemi Kosovën parasysh dhe gjithë shqiptarinë nuk ishte dashur pas si xhelozi.
Jo, jo, unë them rivalitetet e shnosha janë të nevojshme. Janë të nevojshme dhe gjithmonë asnjëherë se kom quajt asnjë në politikë kërkën kundërshtar politik, por rival. Dhe ajo që është esenciale për një njerëz që merret me politikë, por që merret edhe me punë dhe me shkencë dhe me është pjesa e cilësisë që duhet ja. Kur ishit jashtë Kosovës, ato kujto ke më thonë vetë vetë atje është Kosova? Po patjetër, patjetër dhe gjithmonë kur kam dëgjuar Sabriun nga njëherë kam marrë me vete. A po? Po. A bash pikrisht çat kong bendi kanë përgatitur. Janë edhe shumë kong të tjera, po ajo është një prej këngëve. Cilat janë kong të tjera që ju lojmë mbresa? Cilat janë? Po të Sabriut mendoni? Në përgjithësi? Jo, jo, për gati prej shumë këngëtarëve zgjedh shumë çka. Ka një diçka që është një këngë që e kam dashur në vazhdimësi dhe e këndohet edhe nga pjesa e eposit edhe nga këngëtarët e ri. Ta zamë moj Shqipni, Mustoj Marova, është një këndim i Hilmosit dhe kam qësor një fakt interesant për atë këngë që nuk e kom di deri vonë, është këngë apo vjërsh e vitit 1910 në kryngritit shqiptare që ka ndodhë në atë kohë në Kosovë dhe është kryngritja pikrisht në rrëthinën e Prishtinës përkatësisht në Lapë dhe gjuajtja e Prishtinës me topa nga Gryke e Kulinës. Është një pjesë që ndanë dy komunat Prishtinën edhe Podujevën, dhe i këndim i 1910-shit që këndohet nga Dervishaqa, është një motivi i jashtëzakonshëm dhe i gjithmonshëm. Por paralelisht për cjell edhe këtë pjesën e zhanreve të reja, dhe për mua është një prehje në momentet saktura që kam nevojë të ndëgjoj dhe të knaqem edhe me këngët e tyre, dhe natyrisht me përmalje të ndëgjoj edhe këngë tjera që i kushtohen fatit ton njerëzor apo të si kom, si etni. Prej atyre këndimeve të hershme mos harrojnë këta tri që shumë mund të jenë edhe të atyre mjedisëve nga pararsit e tyre të shpënguljes madhe këngët e muaxherëve të azam prej 714 Troplicës që e lëshojnë dhunë shumë atë region. Dhe këngët e tjera, sidomos këndimet prej lahutës malësishë dhe të njajshme. Profesor Knasi, një dëgju. Profesor e president, që të dyja? Dukeni pedant, dukeni. Është faj shoqës tinde. Është faj shoqës. Unë s'jo maqëshëm, por është ajo fajtore. Do më thonë, po dhe prej natyrës ju, më sigur jeni e kështu që thëmë në Gjakovi gërditëshëm. Shkutëso edhe ndryshet jemë. Po, cila parti mas shumë të ta qënë gërdinë në Kosovë? Po mirë, që është... Ka pyte pa përgjigje, mund është mësë përgjigje. Jo, është ka dhe përgjigje, është një vekë që kanë hyrë shumë edhe është problem bukur shumë. Cilin do të kap dreqë është brama. U shku njëni me bletë dreqën, e dini ato? Një thes dreqë dhe të zgjedhe, shamë zgjedhe, këtë dreqën jenë. Kështu që e nkas për profesorin tonë, prezidentin Fatmir Sejdiu, Orkestra Oksigen, këngën Zemra e Plagosur. Thank you.
Në këtë periudhë gjatë kësaj këngë të gjithë ishim me mend pranimat të Kosova. Zemër e plagosur, këtu është Kosova. Unë mendoj se do të jem gjithmonë bashkë me Kosovën edhe është ajo që Ali Podrimi është e ka shkruar gjaku ynë që s'falet. Është një mesazh jashtëzakonisht i fortë. Dhe që e gjejmë edhe në këtë këngë. Edhe për njerëzit që në rrethana të vështira të kohës kanë shkuar, po i kanë pas met në Kosovë. Unë di shumë familje, sikur edhe ju vetë, që i keni pas mall dhe na kanë mall për dekada të tëra, por ka ardhur vërtet një kohë tjetër me krejt sfida që i kemi para vetës. Kosova ka 3-4 gjëra të mëdha që nuk i kanë popujt e tjerë të rajonit. E para ka, dhe ja kemi pa sherrin, gjatë historisë, pasuri minerare dhe pasuri toksore të jashtëzakonshme që i ka falë Zoti, dhe kanë bërë tur për të ardhur këtu edhe romakët edhe bizantinët edhe serbët edhe turqit edhe gjithë tjerë. Ka një klim jashtëzakonisht përshtatshëm për kulturat që nuk kemi nevojë, po të bëhemi pak më shumë punëtor, që të blejmë në Maqedoni, apo të blejmë Greqi, apo të na vinë nga Turqia. Dy klima. Dhe ka një gjenerat shkëlqyeshme të re, që është dikon mbi 52% e popullsisë nën 30 vjet mosh. Kjo është potenciali më i çmueshëm që ky vend e ka dhe njerëz që janë njerëz zakonisht fisëm. Prandaj unë gjithmonë e mbaj bindjen e thellë se do të dilet edhe nga ky Rubikon në cilën gjendemi në këtë kohë, por me ta qojmë ndihmë të sinqert, reciproke dhe me një urti të jashtëzakonshme që duhet ta kemi edhe në situata që janë sfiduese. Dhe ajo i urtis do të jetë vetëm e nevojshme për njerëz që janë në politikë, por edhe për njerëz të zakonshëm, edhe në rrugë, dim të sillemi si njerëz, ajo që thuhet nga njerë me sundimin e ligjit, është një nga kriteret e rëndësishme të bashkimit Europian, që i njëti njeri që të sillet në Berlin, Paris, apo në qytetet europiane, të sillet njësoj edhe në Prishtinë. Të mos kemi veprimet këqija që nga njerë me lupi shikojnë, por du të shikojnë vetë, du të jemi ata që parandalojmë, edhe të keqen eventuale që mund të jenë mesin tonë, por të njëjtën kohë edhe të shpalosim virtytet, vlerat tona në një konkurrencë të mirë. Shihni se çfarë bëjnë ato vajzat me këndime të jashtëzakonshme, që janë edhe Rita, edhe Duaja, edhe Bebe që është nga Dibra, sepse i njohë të afër me familjen e saj. Shihni se çfarë bëjnë sportistat, si që është Majlinda edhe Nora, Distria edhe të tjerë. Shihni se çfarë bën ekipa e futbolit e Kosovës, që është e mrekullueshme. Zanë sa dashë është rusë. Ligjerat papare. Më zbani zoni, që shkom qefur i gjallë. Ligjerata papare. Më shku me pagur fakultet atje, po fatë përsesht. Ja, do të pagur po shkojnë shpesi e më vonuar, bak. Ja pagun, gruzë, diqish. E pagur.
Ja bën pasul. Eç jo me sugjuk. Mes kesh le mendën të thjesht, mes me ndonjë gjithçka. Na kemi nevojë për thjeshtësi. Profesor, shumë respekt për punën tuaja, më duhet edhe këshilla juaj, edhe një këshill. Çka më thonë në këtë në LDK-s ku të më thonë pse thirrë Fatmir Sejdiu? Ju them me thras prap. Cili prej tyre mundet më thonë më shumë ti pse thirrë Fatmirin? Jo, unë besoj që thet ndonjë prej tyre, po është më rëndësi që të ndëgjohet secili, nuk është problem. Po pra. Absolutisht. Ne thirrëm nga LDK kem pas Besa Gaxherën në këtë periudhë, ku më thonë këtë stinorë, shka mi thonë. Vizat pëse s'pëna japin, profesor? Po, mendoj se ka shumë faktor. A kemi faj na? Ka dhe faj e tonë. Cilat jenë ato? Pa e para është mburja para kohë për punë që nuk i kemi kryrë sa duhet. Unë mendoj se duhet shojmë në evaluime, ta shojmë në njësit metrika apo matëse që janë ndërkomtare jo vetëm në synin tonë, se si në akona të themë. Nuk e thash pa qëllim atë të parën që të sillemi njësoj dhe veprojmë si duhet, që mos të ketë kronika të zeza, sepse ka dhe gjetju. Por ne kemi, ta qëmë një monitorim të kohës pak ma theksuar. E dyta është, janë disa pjesë të nevojshme të reformave që duhet bërë. Po sasërisht ajo që ka të bëjë me sistemin e drejtësisë, me prokurorinë, me organet e ndjekjes, dhe së themë se është borgjë vetëm i tyre. Borgjë është edhe i shkollës, borgjë është edhe i prindve. Nga njerë më tekët që mund të së themë se kam pas probleme me student, po mund tjetë do një që është pak a shumë, pak maj pakudes shumë në qasin e tyre, dhe e di nuk u a themë, por e di se i mungon edhe e pjesë të qëjme e kujdesit familjar, që është te për e nevojshme, po e qëj si tërsi. Pra ndaj duhet silemi ata që jemi, sikur që silemi në qendrat më evropiane dhe njëta gjë në Prishtinë, dhe paralelisht që sistemet që kanë bëjnë me pjesën të qëjme të masave edukative, jo represive, to që është gjykatat të bëjnë punë në vetë. Dhe po ashtu një fenomen që e për cilë Kosovën është qështja e korupcionit. Ta shë pas këto dy ditë ka pas konferenca bolë për te, unë mendoj se konferencat nuk janë të mjaftushme, po është puna te për e nevojshme që të bëtë. Dhe kësisoj, ka dhe ndonjë paragjykim, ka dhe ndonjë paragjykim, po, ka ndonjë paragjykim. Është një aversioni për Evropës, pëse? Ka vendet caktura, po them mund të ketë individ në pozitat caktura që mund t'jenë, ka ndonjë paragjykim që unës du t'a marë si esens të përkushtimit të tyre, por politika kundërshtuese Kosovës e bëndë vetën. T'ju them dy qështje interesante që lidhen edhe me qështje një njohjeve ndërkomtare për Kosovën, që i bisedu në pak ma heret. Edhe në kohën kur unë kam u dhe heqë vendin, edhe në fazat e ma vonshme, shose akter gati janë të njajtit, politika e jashtme e Serbis ka bërë në shumë binar presionet jashtë zakonshme për të na shpalos, për të na paracit në një identitet tjetër nga i që jemi realisht. Ta zonë, absolutisht. Ta zonë, ishë ministri jashtëm në atë kohë kur ka qenë të di që prezidenti vendit, tek vendet islame, ka bërë propagandë tepër aktive për thonë se këta nuk janë islam si kur ju, këta janë me Amerikën, këta janë me përëndimin, këta janë ata që ju luftojnë ju. Po. Shikoni, i njëti njëri, anasjeltas, të vendet e botës kristiane, po dhe vendet tjera të botës të rejtë që ne i qurën të pajnë kuadrorit, azam, mindijet, në gjashme, të qashme, politika e tyre, apo propaganda e ka bërë, këta janë islamistë. Është vend që është tranziti i krimit të organizuar islame dhe islamit radikale të jetë të jetë. Pandaj, nga njëherë kryonë dhe paragjukime të individës, them të vendet si tërsi, cilët në një forma po në formë tjetër, pastaj e zmadhojnë ato, e hiperbolizojnë në rrath koncentrik, themi edhe shumë dhe shumë herë, njërë që në një farë mënyrë të kryot një gogol prej Kosovës, ka që vogël sa jemi, është e mjaftushme për ne, se është një problem ka që i madhë për Evropën dhe civilizimin Europian. E na, a i kemi njerëzit antigenet e tyne? Unë mendoj se duhet bëhet luftë e vazhdushme në këtë drejtim, dhe një luftë që në 2-3 betejat të deritashme është humbë, ta zëmë UNESCO, që është një nga faktor të për transition. Interpoli u bunë këtë cene? Interpoli, kjo e fazës finale të ma vonshme, por ta zëmë të UNESCO, ja.
ka qenë një pritje për te asaj masës reale se mund të ndodhë, dhe ka është bërë një propagandë pak rrahgjokse, e flasë, e qortojmë vetë vetën, se do të ndodhë kjo dhe do të batë. Paradoksi ka qenë dhe dhembja ka qenë, se disa prej vendeve që kanë njoftë Kosovën nuk e kanë mbështetë Kosovën për në UNESCO. Ta është e shenjë. Për arsye se ata kanë krijuar thjesht një, ta quajmë shqetësim për zhvillimet eventuale. Një dyshim, po. Po, po. E njëjta gjë ka ndodhur me Interpolin. Kjo lidhet edhe me faktor tjerë strategjik, ta zam sepse Kosova do të ketë drejtën e barabartë në ndjekje edhe të tjerëve. Po. Sepse duhet të jetë faktor Interpol. Partner, natyrisht, mund të jetë ajo, po edhe e dyta se a kemi krijuar, ta quajmë kapacitetet tona të plota për të qenë ky partner kësisoj. Unë mendoj se po, në nivelin që ne kemi, por sigurisht se duhet punë. Dhe të çështja e njohjeve, që është elementi i tretë, nuk guxon asnjë diplomat, asnjë burr shtetas të deklarohet për ta quajmë një njohje që duhet pasoj se kjo ndodhi. Po, pra. Mua më ka ndodhur, ta zëm në kohën kur kam qenë president, ka ndodhur dikush nga Kosova, ka lëvizë dhe ka shku, ka bërë takime, andaj ne edhe me të kthyer në Prishtinë, ky vend do të na njohë. Apo vetëm e ka akt informal se do të ndodhë, dhe në herën tjetër që i kom takuar ata njerëz të presidentit jam më pyeti kur e kemi njohur Kosovën. Në fjalë tjera nuk ka ndodhë. Prandaj është tepër e ndjeshme që të cenohet sedra e dikuj. Po pra. Sepse secili e ka arzot shpirtin në shpinën e vet, dhe ai dëshiron natyrisht që edhe kur të merr një vendim të caktuar, ta marr vendimin që i mbron edhe interesat e vet, absolutisht, absolutisht. Nuk bën kush për atë. Ç'njohjet si komentoni president? Është një praktik që është e rrallë në drejtën ndërkombëtare, por ndodh dikon. Kjo që ka ndodhur me ne, pavarësisht numrin, nuk e di se sa është numri ta 7-10, nuk e di. Po, 10-11. Ka nga njerë edhe për plasje, ta zam edhe me faktorin ndërkombëtar që është mbështetës i Kosovës, se janë kaq edhe kundërshtimet nga ona e njerëzve tonë, që nuk është aq, po është kësisoj. Kjo është më tepër si pjesë e presionit të madh që Serbia ka bërë. Te vendet caktuara mbi bazë të asaj propagande. Po kjo edhe në për shtete, veç shtetet kur janë në luft, i bojnë që njohjet, profesor? Jo, ka dhe diçka tjetër. Tek shtete që, po, pikrisht kjo, dhe ka shtete që praktikisht ndihet një vakum i kontakteve të tyre diplomatike dhe nuk vendoset, ta quajmë, për rrethona historike të caktuar, mirë, por njohja nuk të rriqet asnjëherë. Po, pra. Ta zanë. Po. Shamull, konkret kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria. Është një element jashtëzakonisht i nevojshëm për zbërthim dhe për të majtë në kujtes. Në Shqipërinë e zogut deri në luftën e dytë botërore dhe pa kohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur edhe investime në shkolla, në Harry Fulcin etj. Edhe marrëdhënie diplomatike me Shqipërinë. Kujtoni Konicën edhe të tjerë që kanë qenë atje. Dhe ka ndodhur lufta e dytë botërore, zhvillimet që janë bërë në Shqipëri, ardhja e komunizmit në Shqipëri, një ndërprerje përmendëheshme. Mirë, po Shtetet e Bashkuara nuk kanë tërhequr asnjëherë ta zëm kartën e tyre të njohjes së Shqipërisë. Absolutisht. Marrëdhënie diplomatike s'kan pas ambasadë. Marrëdhënie diplomatike, po njohin jo. Po prap, sepse na ndodhi. Tek në 90-të e nishin, pas ndryshimeve të mëdha demokratike ka ndodhur një aktivizëm, ta quajmë një letër të hershme. E pse ka bënë ndodhur neve që kështu? Unë mendoj se është më tepër një ta quajmë argatçi i bashkë Serbisë, nga faktor shumë dhe për arsye të shumta, jo vetëm kjo që e biseduam pak a shumë, por është edhe një abuzim i vazhdueshëm që politika serbe e bën karshi botës së re dhe që janë vende bukur shumë. Ish Jugoslavia në kohën e Titos ka pas një lloj roli të liderit në lëvizjen e pankuadruar. Me një heru kanë qenë shumë shtetet azis, ku kanë qenë shumë shtetet Afrikës. Po. A e aktivizu që ato lidhjet e vjetra? Ato lidhje Serbia me pretendimin se është suksesori Jugoslavisë, që është një rën, është një gënjeshtër. Po, pra, është nuk ka pasus. Aja dëshiron që të marrë atë rol dhe të thotë se këta janë praktikisht të gjithë tjertë kanë dashti i hidhën në qafë asaj politike që ne e trashigojmë dhe ne e po udheqëm. Nuk thojnë se janë krejt diçka tjetër. Po, pra. Andaj njerëzve u nevojit të kohë. Unë kam pas marrë një iniciativ në kohën sa kam udheqë vendin, kjo është edhe koha para pavarësisë, që të thrasë Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara që të jetë në Prishtinë. Sepse kam takuar ata njerëz vazhdimisht, atje janë anëtar permanent, 5 vende dhe janë vendet që vinë në cikle të caktuara, gjitha vendet kanë një radhë të tyre. Sepse e kisha përshtypjen, sikur edhe sot që kam, se ka shumë vende që nuk e njohin sa duhet realitetin në Kosovë. Po. Dhe kanë ardhur 15-të. Ka ardhur edhe Qyrkini. Ishte ambasador absolutisht, ka qenë edhe ai në Prishtinë.
U e di se ka pas përpjekje mbas informacioneve të inteligjencës që kom pas të shërbimeve që kanë ndihmuar sigurinë e Kosovës, se ka pas përpjekje të krijon skandale të caktuar. Ktu. Por nuk ka ndodhur. Fatmirësisht nuk ka ndodhur. KFOR-i ka qenë detyrë të jashtëzakonshme të tij, mirë. Dhe e dyta, nëse ajo s'ka mund të ndodhë, të thuhet krejt diçka tjetër, një pasqyrë tjetër. Realisht, ajo ka ndikuar jashtëzakonisht shumë që të shohin pasqyrën se Prishtinë njerëzit nuk kanë njerëz, nuk kanë kanibal. Nuk janë shqiptarët ata që Vladan Gjorgjevici dikur i ka thonë ta zëm njerëz me bish, posa kanë zbrit prej degëve dhe zgjat. I kanë pa këtë rinit mrekullueshme, kanë pa qytetet e bukur edhe peizazhin e bukur të Kosovës. Megjithatë, dhe kanë një përshtypje tjetër. Kujtohet një rast tjetër që duhet t'ua sjell si pjesë përvojës, mbase mund të kenë edhe të tjerë. Afrika e Jugut ende nuk e ka njohur Kosovën, ka pas një ambasador të jashtëzakonisht taft, Kumalo e kanë quajt, dhe ka pas rolin kombet e bashkura, shumë interesant. Dhe një kohë ata kanë qenë anëtar të këshillit sigurimit. Dhe 2-3 herë kom takuar dhe një prej bisedave që kisha me te, edhe ishte edhe kush tjetër ka qenë, nga një kem pas edhe ekipin e unitetit, por në shumicën e rasteve kom qenë vetë, dhe po i tregoj për zhvillimet, për historikun, për gjithë ato, sepse kishim kohë ma shumë. Njëri me njerë ka organizu konferencë për shtyp pas kësaj. Edhe pse nuk na kanë njohur. Ja, edhe pse nuk na kanë njohur. Organizon konferencë, thotë dhe unë do t'i sugjeroj vendit tim që ta njoh Kosovën. Kështu ka dalë. Ata nuk e kanë bërë për qëllime të tjera. Ka edhe diçka që lidhet me raportet ekonomike, kontratat e mëdha. Po. Serbia ka qenë dhe mbetet nga eksportuesit e mëdhej të industrisë armatimit azon. Prandaj dhe ka vende që në lindje natyrisht ka Irak, Gaddafi ka kryer shkollën e po shikoj. Mostar po ai ka qenë, ai ka qenë këtu dhe ka pas edhe shumë tjerë. Po. Të në lidhet. Dëgjojmë me vendi profesorin tonë të dashur dhe presidentin. Ushtria jon. Shëndrimi i FSK-s në ushtri. Unë mendoj se është një proces që është me gjithë ndjeshmërinë e vet i nevojshëm. Kam udhëheq vendin në kohën kur ka marrë kapacitetet që të shëndrohet nga trupat e mbrojtjes Kosovës në forcat e sigurisë Kosovës në një rol të ri dhe mendoj se me bashkëpunim të thellë posaçërisht me partnerët kryesor, a faktorët kryesor të mbështetjes së Kosovës, kjo do të ndodhë. Sigurisht mund të ketë reagime. Qendrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është një qendrim. Unë e quaj larg pamës dhe i studiuar mirë, sepse ata nuk bëjnë ndonjë hipotezë pa shumë mirë se sa dhe si do të ecet, por është tepër e rëndësishme që kjo të shprehet vërtet në një partneritet real në kapacitetet tona, të zhvillohet aq sa është parashihet me kushtetutë përkatësisht me projektin e dhënë gjithëpërfshirës të prezidentit Atisari, dhe që në ecjen e saj të jetë një garancë mirë për stabilitetin e përzishëm të vendit. Sa ushtar po na bëhen? Unë mendoj se janë ato gjithkund, dikun janë 5.000 plus 3, janë 8.000, dhe kuadrin rezervë, pasta janë edhe njësi tjera që mund të jenë të përbashta, ta zanë përshimit sigurisë. Në të logaritët mund me përqindje popullësisë, se ka qenë një përqindje popullësisë, tash me kilometrë, apo, gjithë njështë. Atë Shqipëria ka dikun 14.000, zdi sa ka krejtë. Hamë vetë në ardhen, ku janë dy hamerat që i ka posë rrgova? Po ti e dinë gjitha. Dy hamera, dhe tash në ardhën Humvee, është njëta familje veturave amerikane ushtarake. Po, kur kam me shkurin e mshim të prezidentit Rugova, për cilin mbaj gjithmonë respekt, absolutisht, sepse kam punuar nga dita e parë nga themelimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse jam në pjesën e strukturave i vetmi nga themelusit. Të tjerë kanë ndonjë ka vdek, ndonjë ka shkuar, ndoshta është të largur nga politika. Janë trashëguar dhe dy hamer, pikrisht janë për nevoja ushtarake, të cilët në fakt kanë... Amerika ka pas dhënë dhuratë, apo? Po, janë marë prej ndaj edhe kanë metë në garash. Me të parën kam vendosë që s'kishte nevoj që të paguaj qira e për ta, ishte e damshme që ata të mbesin të pashfrytzuar dhe u kam dhënë në shërbim trupave mbrojtjes të Kosovës në atë kohë me vullnetin të dhe kanë qenë të e përgjëzuar. Ata janë, besoj. Jënë hamera, sigurisht. President, nuk di cila tema smuj me i fol me ju. Mirë po, unë ne jëmë njëri që i respektoj shumë edhe gjinin femërore. Nuk duhen me hi në armiqësit prejeshme bashkëshortën të ue, më thonë ma vanove burin. Isha në ciklet. Je, duke kërkoj falje publikisht. Kur nuk o vonë për gjërat mira? Jenë burin edhe pak. Shilla!
President, unë kam edhe një rubrik atje, të cilën nuk besoj që do të na refuzoni. Kemi atje me na thonë një ëndër thyrës femirisë, se me siguri edhe ju keni qenë dikur fëmi. Një kërkim falje, edhe pjesën atje lartë e kemi sjellë fletën këtu, për mes me hypë në lartë. Atje kemi një pytje pak ma të shtirë. Cila për para? Mas pojë përshkojmë të ju marrë me të mirë, jo ëndra, jo kërkim falja, ajo pytja e vështirë është për fund. Dakor. Na ka me të vesh për ju vetë për kufit e Kosovës, qëfar trike është kë, a kemi lejet Amerikës, apo thotë Amerika me bukorigjime, apo përfolim në përqef tonin, apo në shtindikush me zërë, si ishini e përmenën që në fillim pak kufit, që kanë thonë që zbonë më prej? Është një temë që është e gjithve në Kosovë si shqetësim. Dhe naturisht ata që kanë pozicione përgjeshme duhet jenë matë përgjeshmit për procesin. Gjithmonë kam qenë dhe në betëm robë i respektimit shkronjës edhe të esencës edhe të frymës që kanë dokumentet bazike të Kosovës edhe të shqetësisë Kosovës të kushtetutës vëndit. Nuk kushtetut, 2-3 nenet e para, shikone 2-3 nenet e para i përkushton integritetit teritorial të Kosovës, i cili është i pandashum dhe i patjetërsushum. Andaj ju mendoj se është çdo veprim që mund bëhet jashtë kësaj natyre dhe jashtë kësaj norme që është edhe në parimet themelore dhe është jashtëzakonisht strikte, është e pa pranueshme në kuptim, apo është e pa mandat, dhe në këtë kuadër kam shprehë edhe qëndrimin tim, absolutisht, në këtë drejtim. Ne kemi zhvilluar procese, dhe atë që e thash pak ma herë, gjithnjoja ndërkombëtare që janë bërë Kosovës, janë bërë në cilësinë e Kosovës si shtetë sovranë. Absolutisht, pavarësisht se ne kemi pas një mikqyre ndërkombëtare deri në vitin 2012, por gjithë pjesa tjetër nënkupton tërsin teritoriale të pacenushme të Kosovës, pavarësisht sfidave që ka Kosova si vend i ri, sepse çdo vend i ka si të tilla, dhe hapja e një ta quajmë kaptine të tillë jashtë mandatit kushtetues, absolutisht jashtë mandatit kushtetues, mendoja quaj si tepër ndihshme dhe të rrezikshme, sepse fundja, nëse do të jetë nevoja bashkë për këtë, është janë institucionet e vendit që duhet mlidhen posaçërisht kuvendi i Kosovës edhe të ta quajmë, ta debatojmë në mënyrë më të mirë të mundshme, në diçka të tillë dhe të ketë vendim të posaçëm. Çështja e partneritetit me vendet të saktuara, thjesht në këtë temë, ju keni pasë se ka edhe qëndrime të ndryshme. Unë nuk jam ai që mund të them se cili është drejtimi apo qëndrimi final i Shtetet Bashkuara që ju thatë, por e di se Shtetet Bashkuara kanë marrë veprime të jashtëzakonshme në shtetëse gjithmonë për Kosovën prej fillimit. I përmendët Hamerat dhe unë përmend ndihmën e mëdha ushtaraka që i kanë dhënë Kosovës për posaçërisht për trupat mbrojtëse të Kosovës, edhe shërbimet e tjera, absolutisht edhe shërbimet e tjera për zhvillimin strategjik, pra edhe në fushën e mbrojtjes. Dhe kjo, nëse janë hap kartat në një drejtim që ne nuk kemi sqarim, unë personalisht nuk kam guximin të them se cila është ajo formula e hyrjes në një nivel të tillë të komunikimeve dhe çka do të ndodhë. Do nëse do të jetë një marrëveshje që ne mendojmë se është e mirë, do ta mbështesim. Po. Pra është një diçka kurzuese dhe një qëndrim tjetër që e lëshon Gjermania, që është jashtëzakonisht strikt në kuptimin që nuk pajtohet absolutisht që të hapet një temë që është shumë e rrezikshme. Ka dhe një diçka që është e tretë. Unë mendoj se nuk është koha dhe nuk është momenti asnjëherë që të luhet me pikat caktura që në një farë mënyrë mund të jenë karrem joshës, por esenca e mavonshme mund të jetë e kushtueshme, sepse fundja, po e marrëm në aspektin hipotetik, askush nuk tep diçka pa të marrë diçka. Po, pra. Dhe natyrisht se cili vend ka pjesën strategjike të vet. Unë mendoj se Kosova zhvillimin e vetë dhe ecjen e vetë dhe garancën e vetë, stabilitetin e vetë e ka që të ruaj kufit e saj në këtë natyrë që ka dhe në këtë hapsirë, me gjithë problemet që ka, por ato është një kohë që mund të menaxhon, sepse do të vinë faza të reja. Dhe një element tepër i ndihshëm që unë e quajt nevojshme që të kijet parasysh
është se nga një herë njeriu duhet të ketë kujdes mos bie pre në mbushjen, ta quajmë të elementeve bukur përmbajtësore të aspiratave serbisht për të kapërcyer situatën në cilën gjendet. Serbia është e shtrëngur, kapitulli 35 i Bashkimit Evropian për të është shumë decidiv. Çka thot aty profesor? Pa ndërtimin e raporteve të mira me Kosovën në një farë mënyrë në absolutisht nuk ecje, nuk ka ecje për të. Serbia është e vendishme në këtë dhe ajo dëshiron në një farë mënyrë që të përjashtoj faktorin ta quajmë europian në forma të caktuara apo faktor të tjerë, dhe në një farë mënyrë të deklarohet se ja, unë me Kosovën po shkojmë dhe jemi gati, po përparojmë procese dhe s'di çka, mendoj duhet të kjetë kujdes. Kjo më kthen ka pak histori. Historia mund të jetë një njerë edhe shumë ta quajmë e dhëmshme për situata që kemi pas, por edhe paralajmëruese në sfidat që njerëzit, sepse mund përsëriten. Ajo lojë që dikur ka udhëheqë ta zëmë Rusia, karshi fuqive të tjera, po saqërisht për çështjen tonë karshi perandorisë osmane, cila fatkeqësisht nuk na ka mbrojtë, dhe identiteti i jonë i shprehur në formën se si është bërë në atë kohë, na ka kushtuar shumë. Çka ka tash në këtë moment apo në këtë fazë? Loja e Serbisë në veçanti, dhe këtu mendoj se duhet të ketë kujdes të veçantë edhe politika shqiptare, e Shqipërisë. Fillimisht me një pomp jashtëzakonisht madhe në përjashtimin e Kosovës si faktori i rëndësishëm marrëveshjet rajonale. Bisedimet me Shqipëri, hajde Kosovën ta anashkalojmë. Po janë të rrezikshme këto për ne president? Unë mendoj se janë shumë të rrezikshme. Në Shqipëri, dhe unë dëshiroj të shpreh falënderimin tim për mbështetjen, për angazhimin, për qëndrimet që kanë pas në kohën e mandatit tim. Po. Gjithë elita politike, edhe pozitë dhe opozitë. Por kapërcimi ta zëm siç ishte marrëveshja e Nishit në një farë forme. Dhe abstrahimi total i Kosovës është vullneti i Serbisë. Po hajde të folim na vish me Shqipni, Kosovën mos ta bëjmë sa. Ajo nën kupton çka, nën kupton pazarat po i bëjmë me dikën tjetër dhe Kosova është faktor. Sepse ti nuk je. Andaj unë mendoj se ne kemi identitetin ton, kemi gjojën ton. Mirë që kemi Shqipnin, po duhet bashk. Duhet absolut. Duhet bashk. Absolut. Presidencia, BND, MI5 po bashkunojnë me ne. Me AKI-n, i ndimojnë, ju dini kësi se në keni qenë president, do të me nga kazu dishka. Shiko, unë fem se Kosova është poligon edhe i shërbimeve të shumëta. Një diçka që unë mendoj se është e nevojshme, ka punë që nga njerë nuk është e nevojshme që të trazohet publiku me to. Më kujtohet një sjellje jo shumë e përgjeshme në një kohë kur është sjell një nan me, apo një nan e sjell në Prishtinë fëmiu i saj prej Orienti, në ato luftimet që ka ndodhë, dhe një lavdat e panevojshme e përgjegjësve kryesor, edhe të shërbimit të inteligjencës Kosovës, por besa dhe të institucioneve të Kosovës, se na e bëjmë. Nuk mendoj se një politike pjekur edhe shërbimet pjekur aguzojnë ta thonë, edhe nëse është asisoj, prandaj është te për me rëndësi që ata të ruajnë, ta qëmë formatin e tyre, përgjegjësit kushtetuese, ti respektojnë, pra masën e madhe, dhe natyrisht jenë përgjegjës për punët që bëjnë, sepse duhet jetë një kontrol parlamentari nevojshëm për sistemin. Mendoj që punojnë mirë dhe shqyrë që kemi edhe cijen e këta. Unë mendoj se janë, unë them se ndoshta është esenciale për Kosovën, po e quajmë me një term tjetër, miqësia e veçantë edhe protektuese e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vendeve aleate, sepse deshëm apo s'deshëm do të kishim një përsëritje në realizim të vullnetit atyre që dëshirojnë edhe sot ta theksojnë. Më dham shumë kur ndëgjoj ta zëm Irinein, Patrikun e Serbisë, kur thot nga njëherë ndonjë fjali për rikujtim nëse Kosova është humbë, me luft, na do të përpishim të akthej me pash, nëse s'mund të akthej me pash, do të akthej me luft. Për luftat në këtë pjesë të Evropës kanë përfunduar, në base dikush mund mbetë të zhuar gjithë natën që ta bëjë edhe një krismë, por mendoj se ato kanë përfunduar dhe është merënsi që të zhvillohen. Dëzhur një Balkanit mo nuk e ka apetitin Serbia, ka pas dikur. Dhembja madhe është këtu. Nuk e ka mo ata. Sëpse kanë ndrua dhe konsiliacion e forës. Dikur Evropa ja ka pas dhona dhe ty. Ti e dëzhur një Balkanit, dëzhur një fjallë franceze, gjutë të cilin e njëm shumë mirë profesori. Profesor, shumë faleminderit. Po që të mira. Të shkojmë atë veç pak në kujton femirin edhe rinin tuaj edhe i kem. Që që të profesori, unë anej, që të më barë i e dalë,
Me bashkëshortën e Nidalën, për me sigurinë dalun... për kafeteria, po? Unë e anaj për detë, që për ta mushi. Që ku ki vendin. President, do më thonë, një ondër të thujnë e në thu, edhe një ose një kërkim fali, ose falja diku i gabimin. Ondra juaj. Oj, ondra është një ondër që vazhdojnë edhe ende mbetëm te, që vërtet, si kur edhe ju ta shojmë vendin tonë, në hapa më të shpejtuar në zhvillim dhe tjetë shtre e mirë për se cilin, oh. Duke respektuar edhe drejta dhe lirit njerëzore dhe të tjerve, dhe të shprejmë njërë më të mirë kualitetet që kemi. Ajo që mund tjetë kërkim falje është, unë e marë në simbolike, marë një kërkim falje për fëmijët e mi, për nënën time, për kohën që ata kanë humbë thjesht në pritje timën, sepse sidomos në vitet e 90-ta dhe në fazën e më vonshme, po të 90-tat kanë qenë matë rona, kanë ndodhë shumë dhe shumë situata që unë nuk kam munguar, e di e lidhi me nënën time, po shoqërisht momentet kur ajo dhe në 3-4 natë se më ka pritë në shtëpi. Dhe nga njëherë është ajo shpreja se mos gjetaja që ta menon nona, po të gjetaja që e menon gruaja, por pikrisht ishte gjithmoni një shqetësim i familjes. Dhe u ka munguar fëmijëve të mi, si kur shumë prindë që u kanë munguar edhe juve. Dhe... ka qenë një kohë që vërtet dharzotit mos arrohet as njëherë, por tjetë. Dhe dyta, jo pa qëllim e kam kërkuar këtë këngë të Sabriut, që e ndëgjoj me andje vazhdimisht, është një këngë që i referohet thjesht... A ti e më pret nëna? Nënës i referohet edhe mungesës madhe thjesht në distancat mëdha, kur kanë ka përsyur me dekada njerëzit nuk kanë pas rastin që të shojnë, shoqishojnë. Besimit më duket se i thash pak ma herët, apo zdi kuj prej miqve të mi, ta zam, një motër e imja ka emigruar dhe në 85-shin, dhe 11 vjetë nuk e kom parë dhe nena humpën edhe mua betet. Zdini se që flitni me telefon, absolutisht. Si ke burin, si ke fëmit dhe këto kash. Pa. Nuk ishte diçka ma te, por e mos flasim për shumë familje tjera që kanë pas plus edhe në Vujtje Burgjës dhe gjërat tjera. Ato janë një histori që duhet të mbaj men, por jo një histori që do të nalidhë në hapa tonë. Pak mirë se i diu. Dhe pyetja fundit që mos më shku lart fare. Pra po ne i du këto biseda që zhvillohen në përdo në tavolin që quhet. Përmes miqve tuaj, të cilët i luta më kallëzu dishka, më na shpalos njëra prej tre pyetjeve hard talk me që i quajmë. Si presidenti i Kosovës, që ta përdu mizë gjithë vetë, si presidenti i Kosovës, cili është mesajë me i drejtë për drejtë që ju e keni pranuar do njëherë nga SBA lidhë me pavarësinë e Kosovës para se ajo të shpallaj. I lutë me në përgjegjë. Po, edhe është, ka shumë qështje që do t'i shpallosi në esjet më tejshme, tërfimit tim pak ma gjatë, por për sante unë kam një moment që është tepër i rëndësishëm të them. Kam hyrë në udhëheqjet e shtetit në një situatë jashtëzakonisht të brisht, tepër të trazuar dhe me shqetësime të mëdha, pas vdekjes së presidentit Rugova, dhe them po ashtu me një shkputje të qojmë të komunikimeve të mëdha të për transhishme që një prezident i vendit mund t'i ketë. Në situata normale, se cili prej prezidentve që janë përgjegjës, ne nuk kemi butonin bërthamor, por për cilin formulat saktuara të cilat janë të nevojshme që të ka përcenjë, pavarësisht se kush, qëfar subjekti, të qojmë apo provenience politike mund t'i ketë. Unë kam startuar në një acartë madhë, e them simbolikisht edhe kohën kur prezidenti është varros me prezencë të madhe të burrave të shtetit, po me një bindje të veçantë që ai njeri ka ditë, ka duruar, ka bajtë, si thot populli, edhe presionet më të mëdha që janë bërë në kohë të shumta për vizionin politik që ka pas, por edhe për qëndresën atë vizion politik.
me kërkesën e gjithmonshme që dikush e ka trajtuar thjesht edhe me tip të shpotish, se ka nevojë për intervenim ndërkombëtar në Kosovë për të shpëtuar popullin e Kosovës nga zhbërja, nga jëmësyrja që e kishin me projektet shumëta edhe të shpëtershme të Serbisë. Natyrisht se vazhdova punën në një angazhim jashtëzakonisht sinqert dhe me një besim jashtëzakonisht sinqert në këta partner. Dhe posaçërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një nga vizitat e para të rëndësishme kanë qenë takime me sekretaren e shtetit Condoleezza Rice. Kjo është diku në qershorin e vitit 2006, është diçka pak përpara prej atij takimit të njohur që quhej takimi elefantëve në biseda që i zhvillonim në Vjenë. Atë delegacion në udhëheqja atë kohë dhe ishin në një ekip edhe me përfaqësues të subjekteve të tjera, të institucioneve, dhe unë duhet të shpreh respektin për gjithë, pavarësisht prej provenancës politike. Dhe në atë takim ajo në fakt më dha sinjalin kryesor që unë e kërkoja, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë mbështetësi juaj, e dim kërkesën tuaj themelore dhe ne do të shkojmë bashkë. Kjo ka qenë esenca dhe për këtë arsye ishte paralele pjesa e mesazhit simbolik se kemi angazhuar njëri nga katër diplomatët më të fuqishëm që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për proceset rana dhe ky ishte Frank Wisner. Prandaj duhet ta falenderoj shumë zonën Ras, e cila ka qenë sekretare e shtetit në atë kohë, pra është nga personalitetet më kryesor më njëherë pas presidentit vendit dhe këtë e ka thonë në ndërkohë nëse ju kujtohet vetë presidenti Bush. Ju kam premtuar kosovarëve përmes natyrisht sekretarës se do të ndodhë pavarësia Kosovës, enough is enough dhe pavarësia. Çeku keni. President, pyetja e fundit dhe përgjigja më e shkurtë. Si president, si personalitet, a më përpara kishit shtyp butonin bërthamor apo butonin e dashurisë? Ete butoni ka disa gjëra interesante. Unë mendoj se dyja të shkojnë bashkë, sepse edhe shtypja butonit bërthamor duhet të ketë parasysh dashurinë njerëzore. Dhe pa dash njerëzit është problem i madh që të shtypët. Dini diçka që e kam rrëfyer edhe para studentëve të mi edhe para miqve. Ta zam dilemën e madhe që kanë pas aviatorët amerikanë për shtypjen e pullës për të lëshuar bombat atomike në Nagasaki dhe në Hiroshima. Dilema e madhe në shpirtin e tyre ka qenë qysh do të vrasim për më njëherë 200.000 njerëz, 300.000 njerëz. Dhe e ka mund, këtë dileme ka mund se do të shpëtojnë milionat të tjerë. Manda e ka qenë një dileme hezitim, kam parë në dokumentarët e tyre, keni pa dhe ju. Unë do të përdore dhe një mahit momentet për të mbyllë dhe bisedën tonë, se do të pajtoashem edhe milëshoni me shku në shpi. Në një prej udhëtimeve në Shtetet Bashkuarat Amerikës, dhe ka ndohë nga njëherë, më patë ndodhë 4 herë mrena muajt. Ishte një pyetje që mu adresua mua kujti kelon butonin bërthamor, se Kosova ishte fuqi bërthamore, kishim shumë arsenal të prodhuar dhe natyrisht se dikush duhet me majë butonin, unë isha jashtë vendit, pa kësht krejt me majë i ndërtuar. Sigurisht. Dhe në atë kohë, unë dhash përgjegjet për menjeshme, thash i lash zave në kryeministrit. Po pse, ishte habi, ati që më pyeti kurreshtari, ishte për të bërë mahin, por nuk e mendon të përgjegjen. Thash për arsye se po t'i leja një tjetër që kishte autorizime kushtetuese, ka pas pak probleme shëndetësore në atë kohë, do të shtypte atë buton bërthamor dhe do të shtypte pa ndërprerje, ka qenë me Parkinson i goditur dhe do ta... Do të shkatron të rajonin, pra ndaj Kosova është për pasën, për shkëllimin edhe këto nuk ndodhe. Charlie Chaplin po thot, pushteti të duhet vetëm atëherë kur e ke në mendje të bësh diçka keq, për ndryshe dashuria mjafton për të realizuar çdo gjë. Ishim me Fatmir Sejdiun, profesorin të nderuar, ish president i Republikës sonë, emrin president, edhe peshtej dhe diçka për veti. Edhe kryetari i LDK-s. Faleminderit, shihemi pastaj. Faleminderit.